lidhja farefisnore apo. Që s'keni një kështu apo, apo. Merë një krejt ato trajnime sa që mane, ku do qofsh në këtë kërkush sa që respektoje babën e nonën, sot pasu një apo. Kështu sot kërkush apo. Allahu thot që shto apo. Apo, respekt në i prindve, kujdesi për ta, e pasaj më tutje. Pasaj më tutje apo. Sot fatë këtë sisht njerëzit, në habi pas pasunis, apo, kanë nëzit konflikt me prind të vetë, apo. Kanë nëzit konflikt me vëllahun e vetë. Për çka? Për shtim numerik, veç. Kushe ma tje për atë? Për shtim numerik. Ka që ka pas, do me pas që ka që. Apo. Ndoshta po thome ka rrit me shtu numerikish. Ndoshta ka rrit. Por kur gjë për ti numerove s'ka morë, heq. Absolutisht. As knacin, as lumëturin, as ëmbëlsin, as përfitimin, as përlimin, kur gjë heqa. E që ka duhet numerikisht? Apo, kur ketë nga gjitha i priu më përton. Qelsi i shijimit të, qelsi me e shiju ëmbëlsin e funizimit është, me i knaqë për e në të përton. Me respektu familjarë të më udash me zvejtë. Kjo qelsi. Kush ka thonë kështu? Muhammedi sallallahu sallam. Thatë pejgamberi sallallahu sallam. Men sërrehu e një besata lehu fi rizki, o jun se e lehu fi ajgjeli, feljesil rahima. Qartë. Aj që dan, ti zgjerohet furnizimi, e një besata lehu fi rizki, basë të është më të zhenu. Fi rizki, më zhenu furnizimi, rizku më zhenu. O jun se e lehu fi ajgjeli, edhe jeta më ushtu, le ti mbojnë lidhët farëbisnore. Pej babës, e nonës, e vlaut, e modrët, e më të utjat. Kjo është ka këzënjëve. Nuk ka bereqet, nuk ka bereqet në pasunin që e fitan të udopi vlaut. Ska hajrën të apëtë. Wallahi kurëm, falja ma mirë. Aja të rahatë. Mirë po, ka cafytje. Nuk, vlaut e modrën s'flasin, për çka? Për të shikimi apëtë. Subhanallah. Po wallahi, avën, një nej e vëllat në motërën bashkë, të Allah është me mirë se këtë dunja e Allahët. Apo? E qka është e që nga u ka bu, ka që e shtrajë, subhanallah, e që e ka liru e rëspik në e prindve. Qka është e? Apo? Qka është e që ka që e shtrajët interesant, e që e ka liru dashnin me zlaznive? Qka është e? Pra ka di qka që ka ka që e shtrajët? Wallahi është turpë. Është turpë që ma din këtë dërejgjë, apëton. Ma shlasin pastaj me agjallar, të mirë i dënjas, apëton, e me tjetë, e kështë më rrathon. Pejgamberi, sa sëmë përdo, nëse dënë me të ashtu Allah, pasunin, apo rrigati që tyne, unë të rrigati me rrisk. Apo dënë marveshje me Allah në gjellewala. Apo dënë? Allah, apo të rrigati prindve, unë të rrigati në gjepin tënë. Që apo dënë, ma apëton? Aj, për të që shtu? Unë i rrigati kanë të stune, të ashtaj, të rrigati rëmëve të mi që tje. Apo dënë marveshje me Allah në gjellewala. Aj, që shtu për të të? Jo, na, qka jo? Mëse këqyrë ti me këto? Që ta merë që shdojnë vëllahi apëtën. Ta merë që shdojnë apëtën. Ta merë të rjedhë dikun, përpëru dhe dikun. Ku të din ku të shkanë? Se merë është heqit ka rjedhë dikun apëtën. Të njëse ki asë ta, asë ta apëtën. Si kurse shumë që i këshu se kanë apëtën. Ndër është turpë, edhe marrë është për neve që... Jo, larga së i mundo, vëllahi. është turpë për neve si musliman. Që... Shkaku i dunjas, apo... i dhënu shumë dikush nga familjarë për mejtë, veç mu i dhënu, apëton, është marrë, apëton. E kjo marrëja fillan të një të ubovë, halë ome është rajtë, sa ma shumë të afrosh, apëton. Që për dunja, për shambull, Allah në arrujtë, me shkaktu që prindi me u pëzmatu, apëton, vëllahu me i dhënu, apëton. Që ka të vinë dunjaja, nëse baba jëtë një natë të lani i dhënu shumë ty, apëton. Që ka të vinë dunjaja, apëton? Wallahi kur gjë, arreja. Nëse një natë e ki dhënu nonën tonë, një natë e ki dhënu nonën, apëton. Kretë dune më në mere, që jasë përmi, veç të vetë më falë Allah Gjellewala. Që kja është qështu muslimani, më. Ta të bëjnë Kabul, gale se ka. Se ka, për heqë problem. Na të fitojnë me te, se mund e të knashna. E prindë që kelonë. Pegamberi sa sëllën, më vëzni dërruar, më. E dini, aj njëri ka ardhë, më ushkru, në luft me shku me kanë. Në Muhammedin sa sëllën. Më përme, ajo është i pari, ti masti me embrujte, a ka nështëta, diqka ma e kancme, ma, për një musliman se që të me paramenua, për. Pejgamberi sa më udhëheci, ti ushtari tina, për. Aju shku, unë e vi me të jarë, unë e vi me të mbrojt ty, unë e vi.
i ka thonë pejgamberi sallam, e hajjun validak, a i ki gjallë prind, a i ki gjallë prind, njërë t'i ka thonë, e ka dit pejgamberi të më punit, që ta e ka pyta, ka thonë po gjallë i kam, ka thonë që si ke lomë kër i artëme, o dhe i rashtu kajtë, se unë i rrë dhe ti, ata s'kan të jetër posë mund kanë, i rrë i ke lashtu kajtë, ama dhe t'kajnë, unë i dhuë se vapë, tha pejgamberi thonë, shka dhe bëni me kesh, që si ke bu me kajtë, që atje është gjihadu e t'apë, e kuptu të dhëzni, e se ka gale, i bënë dhe punë, le të thotë baba që ka dënë, nuk ka valla që le të thotë që ka dënë Allah, nuk ka që ka dënë, se a i prindë është, apë. Nuk ka që ka laj me eliminu prindin, apë. Me leci eliminat, për zë punë, nuk eliminu të ka që ka laj, Allah, është punë me eliminu, veç pak me shty me gjenë e prindë, veç pak është problem është, apë. Allah, e pas kujtenës, nëse duena me përfitu, për aso që Allah, shkak kjo sebep është, me të nësu Allah më knaqë me risk, vëllaj, mja dit, edhe të mirët, edhe knacinë me përfitu, edhe me familje, me gjitha, në uzjeru kuptimi riskët, jo veç në sasinë numerike, po në shëndete, në knacije, në lumëturi e shumë tjera, feljesil rahime, qartë, letë kujdesit për familjen, shumë e qartë. Kjo është për shkaqeve që duhet mi pasë parasysënë.